Ish-presidenti i Republikës së Shqipërisë Bamir Topi ka qenë mbrëmje i ftuar në emisionin Versus të gazetarit Artur Nura në Report TV, ku edhe ka deklaruar që ai nuk është pjesë asnjë koalicioni politik. Cilin koalicion bën pjesë fryma e re demokratike? Politikisht ne ende nuk jemi të përfshirë në asnjë koalicion. Ai ka komentuar edhe dekretimin nga presidenti Nishani të Fatmir Xhafajt, ku ka thënë që ai ka zbatuar kushtetutën, pasi një rast i ngjashëm i ka ndodhur edhe ish-presidentit, kur i është dashur që të dekretojë Eduard Halimin. Sa i përket situatës në vend, ai nuk ka lënë pa komentuar edhe ndikimin që kanë pasur ambasadorët e huaj. Ndërkombëtarët kanë qenë të vlerësuar, sidomos në angazhimin e tyre për realizimin e reformës në drejtësi, përfaqësuesja e Bashkimit Evropian. Zonja Romana Vllautin. Zonja Vllautin sot praktikisht në këndvështrimin tim është jashtë loje. Sot ajo është intimiduar sepse nuk futet dot në komunikim me opozitën, nuk futet dot në komunikim me mazhorancën sepse është e paragjykuar. I pyetur për përplasjet me ish-kryeministrin e vendit, Sali Berishën, a i ka thënë që përplasja me styre ka nisur me tragjedinë e Gërdecit. Sot dihet botërisht që në rast se ka një arkitekt të shkatërimit të drejtësisë, është pikërisht ai që projektoi historinë e institucionit plepave. Zoti Berisha, pra thonë. Sigurisht. Dhe çdo betejë që është bërë në mënyrë të pandershme, vetëm për të njollosur figurën e presidentit. Plasja madhe ka filluar mbas Gërdecit. Pra për të mbuluar pikërisht atë gjëm që u krijua nga qeverisja e tij, shpërthimi i Gërdecit. Dhe më vonë në 2011, 21 janari i 2011-s, atëherë çfarë do të bënte? Që të mos kishte një garant institucional, sulme politike, akuza pa fund për presidentin. Pjesë tjetër e komentit të tij ka qenë edhe qeveria Rama, për të cilën ai thotë se ka prishur marrëdhëniet me mediat. Së fundmi i pyetur rreth zaptimit të tokave publike, ai është shprehur: "Nuk ka asnjë metër katror të ndonjë mjedisi publik që mund të ke marr. Unë nuk po marr dot tokat e mia me këtë ligjin e ri që e ndërtoi vetë Sali Berisha." Unë them që